Koalicioni vlen e përshëndeti miratimin e këtij draftligji, duke e përshkruar atë si një arritje historike dhe një hap të rëndësishëm drejt barazisë institucionale. Pasi pas më shumë se 2 dekadash, kjo çështje po rregullohet për herë të parë me ligj. Nga një balansues si një mekanizëm administrativ i cili ra në gjykatën kushtetuese, tani më këtë normë kushtetuese rregullojmë edhe me një ligj të veçantë, i cili siç e dinë edhe opinioni ka kaluar gjitha filtrat edhe të profesorëve apo profesionistëve të LMI-s, por edhe ka marrë edhe miratimin e Komisionit të Venecias, edhe vlerësojmë që është një ligj modern i cili do t'i plotësoj gjitha kërkesat kushtetuese për gjitha komunitetet që të jenë të përfaqësuar në institucionet e shtetit. Vazhdojnë provokimet. Në këtë mënyrë përmes rrjeteve sociale ka reaguar Bujar Osmani nga BDI-ja. Qeveria pas ka miratuar një ligj karikatur të Karakamisheves për përfaqësim të drejtë, ku balansuesi që ishte formulë obligative ligjore për garantimin e përfaqësimit të drejtë, zëvendësohet me një komision i cili një herë në vit do të jap raport për përfaqësimin e drejtë. Provokim pas provokimi, deri kur, shkruan Osmani në Facebook. Aleanca për shqiptarët do të kundërshtoj fuqishëm propozim ligjin e hartuar nga Tanja Karakamisheva, i cili përbën një goditje të drejtë për drejtë ndaj parimit të përfaqësimit të drejtë dhe adekuat të shqiptarëve në institucionet shtetërore, reagojnë nga ASH-ja e Arben Taravarit. Ne kërkojmë tërheqjen e menjëhershme të këtij propozim ligji dhe hapjen e një procesi gjithëpërfshirës, transparent dhe në përputhje me parimet kushtetuese dhe standardet europiane për përfaqësim të drejtë, thon nga Aleanca për shqiptarët. Por si do të funksionojë tani ky ligj? Sipas qeverisë, do t'i kushtohet vëmendje e veçantë përmirësimit të përfaqësimit të qytetarëve që i përkasin komuniteteve të nënpërfaqësuara në organet e pushtetit shtetëror dhe institucionet e tjera të sektorit publik. Sipas ligjit, kualifikimet, aftësitë dhe kompetencat mbeten kriteri kryesor, ndërsa përkatësia ndaj një komuniteti të nënpërfaqësuar mund të merret parasysh vetëm si kriter dytësor në rast të kualifikimeve dhe kompetencave të barabarta midis kandidatëve. Ligji parashikon gjithashtu krijimin e një trupi koordinues për monitorimin e përfaqësimit të drejtë dhe të përshtatshëm, i cili do të mbikëqyrë dhe do të garantojë zbatimin e ligjit në praktikë. Balanceri u shfuqizua me vendim të gjykatës kushtetuese më 9 tetor 2024. Më parë, më 18 shtator 2024, gjykata kushtetuese kishte nisur procedurë për balancerin, pasi gjykatës i diskutuan nëse ky mjet cenonte parimin e kompetencës dhe aftësive profesionale dhe shkilte të drejtën kushtetuese për punësim dhe zgjedhjet e lira të punës. Kjo çështje u ngrit pas një iniciative të Komisionit Shtetëror për parandalimin e korrupsionit për shkak të keqpërdorimeve gjatë punësimeve.